Janë pitaj ka te prizrenit ashtu quajtura, e qysh bohën, qysh përgatitën, në tregon edhe zoja shpis. Përbërja e bromit të Gjizës, pra, që qitet për mi, është për një pitajk, një vez, dy luga Gjiz dhe një lug gjallë pishkrir. Ndërsa, këto mëlmesat dhe shtesat i vendosni me një pjatë vogël, ja dërgoni fortarit, e aji pastaj, kur e qetë përmbi brumin e pitajkës, brumin e Gjizës, ja vendosë edhe këto tjerat. Na bëshin mirë. Su gjukin më saroni. Ose? Farat Zeza. Ose? Magdanoz. Po, Magdanoz i mrenda dhe... Kastravec. Asi bre mishtat. A, mishta për shut. Për shut. Shqipi bjerë për shut. Okej. Okay. Kastravec sa mos qitni se ju bëndam.